mirëmbrëma gjithëve. Dëshira që drejtohem edhe një herë qytetarëve të vendit, qytetarëve të Republikës së Kosovës, me mesazhin edhe institucional, edhe njerëzor, morale, kombëtare, demokratik, duke i falendëruar për përgjegjësi që po tregojnë, përgjegjësi qytetare, edhe institucionale, në këtë kote një rrethane të pa përjetuar do njëherë asë në Kosovë, asë në rajon, asë në Evropë, por asë kun në botë. Kosova nuk është vend izoluar, është e përfshirë nga koronavirusi 19 që paraqet shqetësim për gjithë botën, gjithë njerëzimin, paraqet shqetësim edhe për Kosovën pas paraqitjes së rasteve të ditëve të fundit. Deri më tani, siç edhe dini, janë të paraqitura 19 raste. Dhe shoj shpreh falënderimin në përulësi për gjithë mjekët, infermierët, gjithë personelin shëndetësor për punën e pakursyer të jashtëzakonshme dhe si heroj që po bëjnë kudo në çdo hapësirë të territorit të Republikës së Kosovës. Falenderoj policinë e Kosovës, falenderoj ushtarët e FSK-s dhe gjithë njerëzit e angazhuar drejt për drejt në përballimin e kësaj situate dhe mundësitë e ecjes me të sigurt përpara. Për të gjithë ne, mbi të gjitha është shëndeti. Tani ne ballafaqohemi me një të keqe që mund ta tejkalojmë vetëm bashkarisht duke u angazhuar të gjithë në përgjegjësitë e veta, qoftë private, individuale, familjare, në lagjen e vetë, në qytetin e vetë, por dhe si institucionin të nivelit qendror dhe ato lokale. Dëshiroj të shpreh dresimin të maksimal për gjithë bacit e institucioneve që jenë angazhuar me tërë energjinë e tyre që të përballojnë këtë situatë. Por, realiteti është ky që është. Është një realitet i hidhur, pa dashur që të nxis panik, por të thras për kujdes, për vëmendje, për vigjilencë dhe natyrisht për përgjegjësi që të kujdesemi për njëri tjetrin, ta ndihmojmë njëri tjetrin, ta ruajmë njëri tjetrin me masat e këshillat që kanë dhënë institucionet për katë dhe qatë Instituti Kombëtar i Shëndetësisë. Të nderuar qytetarët e Republikës së Kosovës, jemi në rrethanë të papërjetuar më parë dhe si shtet natyrisht duhet të marrim përgjegjësitë që na takojnë kushtetuese dhe ligjore. Do ishte papërgjegjësi e madhe injorimi i realitetit të hidhur dhe mos marrja gjitha masave që kemi si shtet dhe si shoqëri për preventimin e një situate dhe më të rënduar edhe më të rënduar për qytetarin dhe gjithë shoqërinë kosovare. Ne ballafaqohemi jo me një grip sezonal, por me një virus të rrezikshëm edhe vdekjeprurës. Prandaj duhet të mobilizohemi të gjithë, të mobilizohemi me tër angazhimet dhe tër potencialet që i kemi. Duke respektuar edhe kushtetutën e vendit, duke respektuar edhe ligjet, po dhe përgjegjësinë morale dhe njerëzore, unë sonte kam thirrur për takim me një konsul dhe bashkë bisedim Këshillin e Sigurisë Kombëtare të Republikës së Kosovës,
apo i kum drejtuar kryeministrit të qeverisë së Kosovës zotit Kurti që ta thret në bazë të autorizimit dhe kompetencave të tij Këshillit të Sigurisë Kombëtare. Pas kërkesës sime, kryeministri ka ftuar Këshillin e Sigurisë Kombëtare, jemi takuar, kemi biseduar, ka qenë një bisedë shumë korrekte, e përgjithshme, konstruktive dhe natyrisht e nevojës e përballimit të kësaj situate, por edhe e marrjes së masave që të mos kemi përsëritje të fenomenit dhe rasteve të tilla, pas konsultave që zhvillova edhe me kryeministin, por edhe me Këshillin e Sigurisë Kombëtare, për çka dëshiroj të falenderoj të gjithë ata njerëz për kontributin e tyre të jashtëzakonshëm. Dëshiroj të potencoj që të mos eskalohet situata me tutje, që të ndodhin te i kalimi i kësaj gjendje jo të le të rënd, kërkohet nga ne gjitha institucionet në kuadër kësaj, edhe nga unë si president, nga parlamenti, nga qeveria, autoritetet lokale, të gjithë të jemi në kryet e përgjegjësive tona kushtetuese edhe ligjore. Prandaj atë që teksoj sonte, nuk kam menduar kur që në përgjegjësitë e mia kushtetuese ligjore apo edhe politike do të mund të vi ky moment që të deklaroj këtë që sonte jemi të detyruar të deklarojmë, por edhe të propozojmë, e në të njëjtën kohë duke respektu kushtetutën e vendit në mbështetje të nenit 84.22 dhe nenit 131 paragrafi 1.3 paragrafi 4 dhe paragrafi 7 të Kushtetutës së Republikës së Kosovës, neni 11 dhe neni 16.2 dhe ligji numër 06/123 do t'i propozoj Kuvendit të Republikës së Kosovës dekretin për gjendjen e jashtëzakonshme në Kosovë. Gjendja e zakonshme në Kosovë përfshin edhe mobilizimin e përsëritshëm dhe maksimal të forcës së sigurisë së Kosovës në gjithë territorin e Republikës së Kosovës. Ky dekret po ndodhet për shkak të fatkeqësisë natyrore për hapjes së koronavirusit COVID-19. Për risi tjera, qëra do të përcjelin përgjësit, por edhe masat, me këtë dekret do të informohen qytetarët e vendit gjatë ditës së nesërme, kur edhe do të procedohet Kuvendit të Republikës së Kosovës për aprovim ose jo. Ju faleminderit shumë dhe do t'ju lutesha shumë për mirëkuptimin që jam i detyruar dhe të kumtoj këtë lajmë në këto rrethana të rënda për qytetarët e Kosovës, të rajonit dhe të gjithë botës. Po kështu kanë vepruar të gjitha shtetet serioze dhe të përgjeshme. E atë kësoj njëherë mbi çdo interes politik, institucional apo tjetër është shëndeti dhe vetëm shëndeti i qytetarëve. Do të jenë në shërbim të vazhdueshëm. Faleminderit shumë.